I shpejt ja ka lënë edhe Ducatit, a veshede. Pa de ova, s'pe la Ducatit me kalu. Hajde sot po folëm për qitë motor, Piaggio Beverly S 400 ose 400S me 35 horsepower, a të shumë se qysh është me vozit. Kështu, me prek qëto, me shti në kontakt, knej, e prek njënin fren, edhe e dhez. Hajde ja bojna një xhiro, përndryshe, qëtë motor me qëtë ngjyrë speciale, unë me bletë automita të Ventoro, pa asnjë cent, në 100% financim, 35 PS, ose horsepower, ma mirë me thonë, është këgja i shpejt për skuter. Rrotën përpara e ka 16 ndërsa të mramtën e ka 15 Hajde të provojna. Upa, po fort po ngreka. Për dy vetë e pat edhe top boxin edhe për dy vetë është kagja i rahatshëm për rrugë të larta me xhamin që nuk të rrok as fryma dhe tash me maicje edhe super ka katërsh me gafcat që kjo s'pe di çka është Qëtu e ka me qelë këta poshtë nër ulëse e ka rezervarin Qëtu e prek, qëtu e ke me mshel motorin Këtu i ki nxemjet në dorza, këtu i ki dritat Qështu Këtu i ki me jep tregusit Të mes edhe këtu e ka me sferat Respekt, o, mos po më dënoj policia Se po ta seriozisht Sa djem të mirë po më kërko polic I shpejt ja ka lënë edhe Ducatit, a veshede. Pa de ova, s'pe la Ducatit me kalu.